Çunar shqiptar janë zdromsa komplet, ndërsa femrat janë më të ftillume. Këtë nuk e them unë, por e ka thënë kryetari i bashkisë, zoti Rion Velia, në një intervistë të dhënë pak muaj më parë, fragmenti së cilës është shkëputur dhe është bërë virale nëpër rrjetet sociale. Prandaj për këtë arsye kam dalë në zemër të Tiranës për të pyetur qytetarët tiranëse, jo vetëm, se çfarë mendojnë lidhur me këtë deklaratë dhe a jemi apo jo zdromsa ne çunat. Zonja dhe zonjusha, për shëndetje, mendoni dhe ju si kryetari bashkisë që çunat shqiptar janë zdromsa komplet, se kështu thaj? Ja. Ja. Keni çuna ju? Shkam çuna, po nuk janë ashtu. Çunat shqiptar janë shumë të mirë, shumë të bukur, shumë të hishëm. Ai ka bën një gabim që do ta paguajnë ndoshta për brezat më radh. Në Rion Velia që tha çunat shqiptar janë zdromsa komplet, jeti një zdroms për shkakun? Po se di unë, se çfarë thotë Rioni, është punë e tij, ai flet për veten e vet, jo për mua. O njësh. O artist. Jo, çunat janë shumë të mirë. Çun kam unë. E ke patë deklaratën e Rionit? Jo, jo. Çu thaj, çunat shqiptar janë zdromsa komplet. Çunat e Tiranës ajo. Jo, me Tiranës e kishte? Çunat e Tiranës nuk e kishte. Mirë apo? I don't think so, mate. I'm sorry, mate. I don't know what you're talking about. Sorry, mate. I don't understand what you said. Ça? Dali si e, mam. A mendon ti që çunat shqiptar janë zdromsa komplet si shtarë Rion Veliaj? Ja, ja. Janë të mirë çunat shqiptar. Po si jo, ja, çfarë ti bëj me Rion Velia, nuk e di pse. Çunat shqiptar tha Rion Velia janë zdromsa komplet. Çfarë mendon ti? Rioni është e ka ndryshu Tiranën, e ka bë xham alla, çan ato që flasin kështu më burr. Ajo është kampion alla. Kampion është? Po në Tiranë se kampion, le çfarë folin thashë themë njerëzit kot. Merë numërin e telefonit aty. Ky nuk është thashë them, ai doli dhe tha, çunat shqiptar janë zdromsa komplet. Montazhe alla që i bëjnë atit montazhe, ça thuti? Montazhe. Po pse nga vimne, nga Tepelena, nga ne, nga Trishmrena? Urdhëro mikrofoni vllai. Po no, vazhdo. Ça do të them atësh? Vazhdo, lëre, lash. Ika miru pav, që kalosh mirë vllai. Jo, mos. Se ka thënë kur. Nuk e thonë. Pyll pa derë nuk gjen. Edhe ka drejtë. Nuk e thot atë Erioni po. Ta tregoj video. Ku aty vet? Pret. Ne ka thënë. Jo, jo. Po shqiptar. Çuan të shqiptar janë zdromsa komplet. Po. Po se është edhe manipuluar zëri, ku e di ti? Është manipuluar, ë? Do ke thënë ndonjë gjë. Po si manipulon zëri? Keq. O zot, o zot. Shqiptar janë komplet zdromsa si shtarë Jon Velia. Ja, as janë. A janë çunat shqiptar zdromsa si shtarë Joni? Jo. Çunat? He. Që të them? Jo, se besoj. Nuk e beson, e? Që me donë, të jemi apo si mi zdromsa në çunat shqiptar? Jamë vla, ne nuk jena zdromsa. Jemi ne apo si mi zdromsa? Jo, si jemi. Por, Joni? Rioni po, ne jemi njësha. Çunat shqiptar, tha Rion Velia, janë zdromsa. Çfarë mendon? Ti jemi apo si jemi? Tha që çunat shqiptar, ne dhe më thënë, qënë kemi zdromsa komplet, ndërsa femnat janë më të ftillume. E ka gabim. Si mendon? Ti jemi apo si jemi? Shumë gabim. Si jemi? E kemi të reguar që si jemi. Çunat shqiptar janë zdromsa komplet, tha Rion Velia. Çfarë mendon? Ti jemi apo si jemi? Si zdramsa, s'ka thënë shqiptar zdramsa më. Çunat? Ja. Ta tregoj video? Nuk e ka thënë. Ja. E ka thënë, për pse s'ka zdramsa ka. Çunat shqiptar janë zdramsa komplet. S'ka thënë, s'ka me gjuhë. Për tha Rion Velia janë zdramsa komplet. Qëfar me ndonë, t'jemi o si jemi? Normal që jo, ajo zdramsë vetë. Zdramsë vetë? Normal.